ζώνια είμαι. Σιχημίτ να διέξεις για φραλιουμίτ τσεντρόν τε δύ ζέμαρ και μήμα. Μου ζεσκάνια είμαι. Σιχημίτ να διέξεις για φραλιουμίτ τσεντρόν τε δύ ζέμαρ και μήμα. Κουτόγε μη ζέμα διάλει σε δασουρών. Κουτόγε μη δασουρίτσι σελ σε δαδουρών. Κουτόγε μη ζέμα διάλει σε δασουρών. Κουτόγε μη δασουρίτσι σελ σε δαδουρών. Seç mu doji mali, fıratası te tutsi, cevahir gure paştiru. Më falë qadëri se që më do gji mali për ata sy të du të si gjeva hir gure pashtirur ti më falë qadëri kudoje një zemë djali që dashuron dashuron. Dashurit si që, që dashuron, dashuron. Kutoje një zemë t'jali, që dashuron, dashuron. Kutoje një dashurit si që, që t'adhuron, t'adhuron. Që t'adhuron, t'adhuron. Ishim kështu edhe me storjen e Terinit që nga ka përgatitur visori. Vazhdoni të shoqëroheni me një kafe prej shtëpisë në Radio Televizionin Se Një. Do të jemi bashkë deri në orën 15:30 minuta dhe sigurisht nuk do të mungojnë as materialet cilat ne do të cilin për juve, por edhe pjesë të tjera të bisedave me mysafir në pjesën e dytë. Mirë po, normalisht që për mes gjitha këtyre ne do të rikthehemi edhe me djemë tonë, me ndritin, me gentin, me mërgimin edhe agimin që i kemi gjithë të djelë këto edhe na knoqin në muzikën e të në kështu që, po ju lo juve me a thonë kongës, si duhet. Këm pas këmge që li drita.
këm shpido t'i këndo. Në të nësë bashku kemi kalu, sa shumë halë e nej kemi halu. E qo e kokën më su dorëso, edhe një këm shpido t'i këndo. Në të nësë bashku kemi kalu, sa shumë halë e nej kemi halu. Let the shishin sit at home.
jo ftyrë që shumë e du Që shumë oj me t'voglën goj Me ty jeta let më shkoj Na e ke pru shokon edhe as nuk po jak në najkon, nga s'po flet me të, veç na e ke lu njëve që to, edhe nuk po kujdesesh. A ka pi kafe sa ta ka hongra? Ma heret e kem pi një kafe bashkrejt. Bashk? Me grupë. A ke shku prap sot me e marrë më njësë më shpeja, po parë vetë? Jo, sot e ke marrë vetë, unë. Okej. E kesh në zonë gjumë i prap. E ke pru prap me të kuqe, a do mja ndruja vën tjetë? Një gjakovë. E kemi tonë në djelën e kalume. Djelën tjetër duhe me vesh ndryshe, se edhe kemi festë një kafe për i shpisë. Javën tjetër, po më në? Po, të djelën tjetër. Surprizë. Për ndryshe, për ata të cilët nuk e din, kjo është personajë i ri, tashmë i pojbuhen, sa javë? Tre javë që është? Katër. Zeqa. Zeqa ka ardhë ma vonë, ti i ardhë, ju e një ardhë një avë më hedhët. Êshtë personajin më i ri një kafe prej shpisë, ndodhe krejtë rasishtë, por në i vendosë me bo pjesë të emisionit tonë, e ndrite bashkë me bendin kanë vendosë për emrin, një emër i lashtë, me shumë do me thonje. Emër i fuqishëm. I fuqishëm. A i një konë dëmnit në erë? Dëmnit? Po. Se dy janë, një e përme dhe një e poshtme. Dumnica i bjen ka lapi, bileti e ndrejt që je lapi janë qysh. Lapi kjo, po së më ka ranë. Nuk ju ka ranë në herë me qenë. Oke, në Dumnicën e përme karakterizohet dhe njifët si fshati që ka shumë drerë dhe drenusha. Dhe është një karakteristik mjaft interesante për këtë fshat, po shpresoj që kemi më kënaq duke po sfidën e javës, Visari ka shku dhe i ka taku për së afërmi, nuk e dija kishit marju guximin me ju afru, jo pse njihen si kafë shtrezekshme ose diçka, por unë e prej macës e keni pa që ka pëjë e lemu me shku të drertë. Jo, nëse kemi problem. Nuk e keni problem. Komi ju sfidu ndoshta gjatë javës me një profesion të vështirë, kështu me. Ka që kishëm përgatitur edhe për këtë të djelë, ishte më se knaci të jemë një koqire e juaja për gjatë tyre tre orve. Shpresoj shumë që ua kemi bërë të djelën më të bukur, më relaksuese, keni kujdes, mbani maskën dhe respektoni distancën. Ju falinderit shumë që u shëshruat me neve, falinderit misafirve, Faleminderit e ndritit bashkë me bendin dhe gjithë kolegve për punën e mrekullueshme që bëjnë. Në fund, ashtu si e nisëm, e përfundojmë me një këngë. Shihemi të djelën e ardhshme me fest në një kafe për shtëpisë. Tung tung.
shufa herë të parë. Pytën zjarën ti për mua, të tregon sa shumë të dua. Dashurin moj ta kam falë, kur të kutha herë të parë. Pytën zjarën ti për mua, të tregon sa shumë të dua. Ta besova të rinin, ti më fale luturin. Jeta i kënë e mbaron, jeton zgjatë kush dashuron. Fale lumëturin, jeta i kënë e mbaron, jeton gjatë kush dashuron. Dashuria është si lule, është milojë si qërshis, kur t'ja mari që mëtësina. Ta dish mirë vajtë se bukur, dashuria është si lule, është milojë si qërshis, kur t'ja mari që mëtësina. Ta besova të rinin, ti më fale luturin, jeta i kënë e mbaron, jeton gjatë kush dashuron. Jeton gjatë kush dashuron.